Po qëkeve lumi, se do luem për natën. Do të djersitemi deri në fund. Mos mbaj mëri o lumi. E ke Adrin këtu. Adri është një lojtar fake. Ta shte i pjarnicëm, a? Iliriana. Ky buri ytë bën mirë të shkoj në shtëpi. Dhe të shikoj pas ekranit. Iliriana je një vajzë ekselente. Opa! Iliriana të të bëj një pytje. Sepse je me e sinqerta. Pra thua që e gjithë zanafilia qenë ka këtu të gjelozia. Po pse o Adri, pse bën? Pse bën naze, o Adri? Adri! Adri, më shiko në sy, o Adri! O Adri, pse, o Adri, opa! Si normal edhe te. Opa, rrata ma. Për shëndetje të ndëruar, musafir. Jemi këtu në një super loj nga lumë bardhi, ose në klapa lumë kuqi dhe Adrin klapa kadriu. Po e zhvilloj një loj ekselente. Jo aq të ashpër. Jo aq të ashpër, duhet të luani pak me butësi. Jo aq vrullshëm. Sepse mund të lëndoheni. O, qëfarë mëse mirë është. Dikur kam pas lumë turi me ty një dashuri.